Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në emisionin ton diku ku dielli nuk perëndon. Në fakt unë sot doja ta nisja me një falënderim për të gjithë ju që na mbështesni, na dërgoni mesazhe çdo ditë. Gjithashtu jam e lumtur, po shumë e lumtur që diku ku dielli nuk perëndon, nuk ndiqet vetëm nga miqtë tan që jetojnë në Shqipëri, por edhe jashtë saj. Gëzohem shumë si unë edhe Engji kur shikojmë vendodhjet tuaja që na i çoni me foto si nga YouTube-i, si nga Facebook-u, me vendodhjet tuaja jashtë Shqipëria. Faleminderit shumë. Dhe puna jon bëhet më pak e lodhshme kur shikojmë se sa mbështetje kemi nga gjithë ju. Faleminderit. Ne do të jemi së bashku në rubrikën Melodi Rinore. I ftuari i ditës së sotme është një aktor mjaft i talentuar i cili premton se do jetë gjithmonë in në publik. Ai është Maren Hoxha. Maren, mirë se erdhe në emisionin Diku ku dielli nuk perëndon dhe në rubrikën Melodi Rinore. Si e? Mirë, si jeni? Si kaluat? Mirë, jemi të ne, faleminderit. Kënaqësi që të kemi sot në studio. Kënaqësi është e imja. Të dashur miq, Maren Hoxha ka lindur në 30 gusht të vitit 1995 në Librazh. Ai ka mbaruar shkollën e lartë për sistemin e informacionit në Universitetin Aleksandër Mojsiu Durrës. Mareni filloi karrierën e tij për aktor në moshën 18 vjeçare në filmat Drejt Fundit, Pit Stop Mafia, Elvis Was Home dhe Mashtrimi që ishte edhe produksioni i tij. Mareni ka qenë pjesë shoqatës artistike Ferdinand Deda, ku është formuar për të qenë një aktor profesionist duke marrë mësime oratorie në mënyrë për të mësuar më tej aftësinë e tij dhe për të përgatitur për projekte të reja ndërkombëtare të filmit në vitet e ardhshme. Maren, ne duam të nisim bisedën tonë duke na treguar si mua dhe miqve tanë se cili ka qenë ai që ka zbuluar talentin tënd. Atëherë, talentin tim e ka zbuluar vllai, me thënë drejtën. Nga që edhe vllai ka pas edhe më shumë experience, ka pas bo edhe më shumë filma se unë, do më thonë, unë isha i vogël, a ju merte me këto. Edhe tu e di që unë i kisha shumë që filma se vetëm, a kupto, si fmi, si adoleshen që shë veç filma, a kupto, edhe apasionohesh mas tyre edhe si, lini si dëshirë, a kupto, edhe kur i erdhi mundësia vllai që të më fuste te ky filmi Pit Stop Mafia me regjisor Fatmir Kolçin, që është nuk e di, është një nga regjisorët më të mirë shqiptar që kam punuar, domethënë, shumë i dashur, shumë ose a kupton kur je edhe aktor fillestar, ke çik ato emocionet, a kupton si do dalë, ke janë përfshirë shumë gjona. Edhe gjona që të thosht, a i thonë, mos e vrit menin, tha, mos e vrit menin, thuje si të vitha, se edhe për e the gabim, e bëjmë prapë, tha, veç i lishëm, i vetë vetja ma bëndë, këshu. Edhe, ka qenë një trajner shumë i mirë, do më thonë. Po, edhe Fatmi, do më thonë, ishte a i loj personi që shtynë të, do më thonë, që thonë të bravo, bravo. Edhe, të, une, do më thonë, të shia kam kuptu që kam bërë dhe gabime, po ai më thonte bravo që të mikurajon dhe që herës tjetër, a kupto, ditën tjetër ti isha më mirë, a kupto, ti jepsha nga vetja më mirë. Të përpishe më shumë. Po, të përpishe më shumë. Edhe pastaj masi marroj kjo projekt, Fatmiri mori në dorë një projekt që anglez, që ka si tematik të luftën që u bë në Ballkan, edhe që ngelën shumë fëmijë jetim. Edhe kjo, domethënë historia se si një që quhet Elvis Wallace, Elvis Wallace Home është titulli i filmit, domethënë që Elvisi kthehet në shtëpi dhe tregon se si Elvisi atje në diku në luftë, a kupto, ndihmon shumë fëmijë që kanë mbetur pa prindërit e tyre nga bombardimet që kanë ndodhur dhe i çon te kjo e këtyre mbrojtja e fëmijëve. Është një film shumë interesant. Po. Edhe ajo ka marrë shumë çmime si në Cannes, dhe më thënë për tematikën që kishte, dhe më thënë ishte, dhe më thënë i lezeqëm si tematikë, edhe gjimet ishin, dhe më thënë këshu. Se normal, kur i shef filmat, dhe më thënë që janë realizu, nuk i kupton ato.
Po kur je vet në shërgjërim, e kupton dhe më thënë se çfar lodhje ke, qa heqin aktorët, qa heqin regjizori, qa heqin kameramanët, dhe më thënë se gjithë lodhje, nuk është se lodhje dhe që njëni. Regjizori lodhje se për shëmull aktori nuk e bën sakt, a i thot, ore, bëjë kështu si të mund, a kupto, kameramani duhet të kapit sa plane që mund t'jenë vështira për t'u kapur, a kupto, gjithë se cili ka të lodhjen e vetë, edhe kjo është, pastaj po. Ka marrë pjesë edhe te Balkan Blad, te ky filmi kinez, po. Maren, cili është aktori ju ti preferuar? Aktori im preferum. Ja që gjithmonë kur e ke parë, së shmërzitur kur në syun të. Unë realisht, i ndjek shumë filmat aksion. Edhe i kom parë shumë këto Fast and Furious, kom parë atë The Mechanic, dhe më thë që e lu Jason Statham. Do më thënë, dy aktor janë të mi preferum, është Jason Statham edhe Vin Dieseli. Po që të bëhem si këto unë, janë dy gjona. Janë dy aktor shumë të mirë. Po, që të bëhem si këto unë, duhen dy gjona që të realizoj unë. Një, që të futem palestër, të bëj pak trup, edhe dy, të mbim pak flokës. Të dy janë të latë. Këto të parën e ke në dorë. Edhe dyta ndorë, se janë të nëra. O mirë, dhe të sa rrugë që ke për të bërë një sojës e ata. Ti më the gjithashtu që ke dhe vlajnë tëndë që meret me aktrim. A ke bërë ndë një bashkëpunim me vlajnë tëndë? Po. Po thuj se, dhe më thëmë të... Se vlajnë futit e Pistop Mafia, që ishe dhe i aktor kryesor aty. Te Elvis Rasom kam qenë po me atë, edhe te Balkan Blad. Po si jeni ndjerë në këtë bashkëpunim? Ty vë lezër në një projekt? Jemi ndjerë, tashi është kjo pjesa që pa çka se janë ato emocionet që janë shërgjërima, kupto, që do dalë sa më mirë, kur ke dhe vlajnë aty prezent, a kupto, sikur gjenë një si tip mbështetje, si tip inkurajimi që si nuk ke komplekse, je vetvetja, kjo është. Mendon se aktrimi do shoqëroj gjatë gjithë jetës tënde, pra do e vazhdosh si profesion? Atëre, në jetë njeriu ekzistojnë, domethënë që janë paralel me njëri tjetrin, dy element. Është profesioni, është edhe pasioni. Te para te profesioni, profesioni nuk zgjat shumë ose nuk zgjat përjetësisht. Për arsye nga më ndryshme, domethënë që nga varet situata që gjendesh ose pjesa e ekonomisë ose ku diun, janë shumë gjona që edhe ndërpritet ose nuk i diet. Ose ndryshon si profesion. Kurse për shembull edhe unë. Po. Thuaj. Po, vazhdo, ma thuj. Jo, po thuaja që edhe unë jam gazetar në profesion, vazhdoj për drejtësi, për pasioni ime i madh është të shkruaj dhe nuk heq kur dorë, domethënë, nga shkrimi, nga poezia. Po. Edhe, domethënë, edhe elementi dytë është pasioni. Pasioni është një element që nuk vdes kur. Është që të ndjek për gjatë gjithë jetës. Duke qenë se po, çdo fëmijë. Duke qenë se aktrimi është pasioni im, normale që do ndjeki gjatë gjithë jetës. Mbohet shif që të kemi një aktor si ti gjatë gjithë kohës në skenë. Faleminderit. Çfarë mendon për filmat që bëhen këtu në Shqipëri? Atëherë, çfarë mendoj për filmat që bëhen këtu? Bëhen filma, po që sështë se japin një mesazh kulturor ose një mesazh që këtë qef tjetëri të shofi atë film që të mësoj nga i film ose të marrë një mesazh që
në qofë se, dhe më thëmë, për pjesën e filma e aksion që janë bë këtu, dhe më thëmë, që po të merësh me këtë rrugë, shife ku përfundon, a kupto? Nuk është kjo dhe mesaj. Në fakt, mua më pëlqejnë filmat që realizon Drilon Hoxha. Kanë gjithmonë një mesaj në fund. Po, Driloni është, dhe më thëmë, i ka realizu super, po që për mendimin tim, e mira që t'i dilëshin më super ato, e mira ishe që t'merë të aktor profesionist, t'i të shmerë gjithë bota, do më thëj që t'i dali edhe filmi me kualitet. Për mendimin tim, ha? Edhe për mendimin tim. Se edhe unë e kam një projekt, a kupto, po... Se kemi... Po qenë aktorët, a? Jo, është puna këtu, sepse këtu në Shqipëri është një problem. Një problem, një gjë që nuk vlerësohen talentat. Do më thëmë... Ka meritokraci. Këtë po, këtë filmin që kam bërë unë, që kam bërë skenarin, e kam bë kur kam ardhë nga Amerika 2018-2019. Dhe këtë e kam bë përgati një vit e gjysë. Do thoshti si ka vajt kaj shumë, Po ka vajt se fillo bë një faqe, të nesmen mendo diçka tjetër, ope fshin e bën dhe herë, deri sa ka vajt 80 faqe, 90 faqe, sa ka vajt që ka dalë e kopsitur, a kuptoj që nuk e di që të temë, se në 2019, basi e kisha përfundu, mora inisiativën që fillosha të realizosha këtë projekt, a kuptoj? Edhe shkoj unë në për këto distribucione, këto që mund të bëjnë sponsorizime, që të kisha mundësi që ta zhvilloja filmin, a kuptoj që mos ngelja, si që ngelja. Edhe më kërkoshin dosjen, a kupto, atë skenarin, buxhetin, aktorët, gjona, që janë këto që kërkohen dhe më thëmë që janë, edhe thjesht ma kërkoshin dosjen edhe asë nuk e shifshin fara, a kupto. Kurse që ndodhë me këto një... Êshtë mos të qërështë për punën që bëhet edhe nga ana tjetër e aktorit në fakt, por që... Do? Se nuk e gjova. Êshtë si të respektimi, që i bëhet edhe aktorit që të kacuar ty, apo skenaristit që të kacuar ty, një dokument që a i ka, kushtuar shumë kohë asaj edhe së mera të mbështetjen, apo sikur edhe një mesaj që unë nuk mundem do të ndihmoj për këtë gjë. Po, edhe kurse me këto njerëzit e famshëm, a kupto, me këto njerëzit e famshëm, me letë që të marrin kështu të ardhura, dhe më thënë sponsorizime, për shkak se njifen, janë njerëz televizionit, e din që lekët, a kupto, që do ketë shumë shikueshmëri edhe që do i marrin lekët mrapsh, varet si i bëjnë ato, kurse ne njerëzit e thjeshtë është... kemi... Po, kjo në fakt është një koncept pak i gabuar që kemi ne shqiptarët, sepse edhe ai në fillimet e vete ka qenë një njerëz që askush nuk e ka njohur, edhe duke punuar ka arritur që të njihet. Pse mos t'i ofroj edhe një mundësi dikujt tjetër që mund të njihet edhe ai? Pse jo? Përderisa puna është e mirë, mund të më japi puna, jo fama. Ta them kështu, domethënë, të më japi dikush një dorë që të realizoj këtë projektin tim. Realisht, a kupton se me i hyme me thonë, dhe më thënë, që fëse je kurioze ta dishtë se që projekti është, do ngellësh këshu, dhe më thënë, ta them veç si tip sinopsi, se nuk më dhe, nuk më dhe nga këshu, dhe më thënë, pa e thonë. Historia që kam bërë unë është një agent i infiltruar, dhe më thënë, në një bandë, po e them këshu shkurtimisht, zbulohet nga kjo banda që është Snitch, që është spion, edhe e vrasin këtë bashkë me nusën e vetë. Por, këto në atë momente nuk ishte djali vogël, a kupto? Se kishte dalur me lujt lagje. Kur vjen shef që prindit e vetë janë shtrirë në tokë, të vdekur me gjak, a kupto, këtë janë e, dhe është i lloj skene se unë e kam xhiruar deri diku,
Po nuk mund da t'i gjej dot ato videot, se i kam pas një telefon tjetër që më ka humbur, edhe ajo skena që ka bërë ai aktori, më shrënqes mishi aty në shergjërim, se e ka bë aq reale, ka bërtitur aty, dhe më thëmë, kur i pa ato dy personat që kishin gjak, ne ka bërtitur aq, ka nxjerrë të kthjet më kshu, edhe unë jam habit sa mirë e boni, për zotin. Edhe, në fakt, historia që po na tregon, që kam atë vërtet shumë e bukur, po edhe trishtuse, në një të në kohë. Po, është edhe trishtuse, por, kjo që do të them tashi është, dhe më thënë ajo që unë nxjerrim me sa është mirë. Ky tashi, ky fëmia vogël rritet nga gjyshi vet, edhe gjyshi vet nuk e rrit me atë ndjenjën që ta kmeret, shkoj ti bëj të vrasi bandën e këtëne. E gënjen mirë që prindë tu se e vranë sepse i grabitën diçka tjetër se çfarë i thotë, kështu domethënë që gjasme nuk ka lidhje me bandën, nuk donte t'ja të si jepte atë ndjenjën e hakmarrjes. Ky djalë i vogël rritet, bëhet diplomohet, gjen siç e kishte mësuar gjyshi, domethënë që të marri të ketë një shkollë, gjej nuse, këne ne, po duke qënë këtu në Shqipëri, që njerëzit flasin, a kupto, u quni filanit, ka qënë këshu, ka qënë ashtu, ky mori vesh gjithë shka. Mori vesh gjithë shka që babaj vet ka qënë infiltruar të filan band dhe që ka qënë spion edhe, i erdi ajo i nati që të merte hakmarje. Dhe ky shkon te një shoku i babait vet që është shef policie. Atje ky i kërkon që të infiltrohet, ky spranon, si përfundim, ky i thot që ose do mësosh ti si të infiltrohem, ose për ndryshe do shkoj vet, si që ma japi truni. Ky nga frika se mos shkon, dhe më thënë edhe vrasin direkt, e mëson si të infiltrohet, dhe më thënë që i thot të gjitha këto që po themi kam kriju vetë, i thotë që po, shko atje, domethënë te në atë zonë, do të emëroj policë, edhe fillo krijoi probleme atyre. Se gjithë ato policët që janë në atë zonë janë të korruptum. Kur shkosh ti atje, kur ti hapësh probleme, ato do të kapin ty dhe do të mundohen që të blejnë dhe ty. Edhe në atë kohë ti do pranosh se s'ke ç'a bën, se ndryshe të vrasin ato. Edhe kështu infiltrohet ky. Po gjatë gjithë kësaj kohe, domethënë ti filtrimi i tij, ka shumë intriga mrena. Si nga shteti arrin ta hakmerret për prindrit e tij? Po, arrin ta hakmerret dhe nuk hak, domethënë dal te fundi, nuk hakmerret domethënë duke e vrarë vet, po duke përdorur shtetin. Krijoi prova, krijoi gjitha që shkatroi komplet bandën, shkatroi edhe rrjetin e korruptum që ishte në shtet, edhe doli, domethënë e shfarosi. Ata për lëvizje të qura. Po, e shfarosi komplet të bandën, domethënë që nuk mori hak vetëm për vetën e vet, po mori hak për gjithë popullin, sa ajo supozoi që ishte banda më e keqe që vinte gjoba, e më thet thashë. Por që, domethënë me atë synimin tim, po të realizohet ky film, nuk e di, po të shkoj jashtë, pa i çmim, ka shumë të dalën. Unë uroj shumë që ti të realizosh, sepse me sa unë kuptova se për çfarë fleta historia është vërtet shumë e bukur dhe shumë interesante dhe mesazhi që përcjell në fund. Shumë urime dhe urojmë që së shpejti ta kemi në treg të film. Inshallah. Ava shava. Po, me shpresë Zotit bëj çdo gjë. E cila është mbështetja jote më e madhe? Mbështetja ime është besimi që kam vetë vete dhe në aftësitë e mia që kam janë si një shtyllë që unë mund mbështetem, apo kjo është. Pra ti punon fort për ato që ti don të arrisësh. Po. Gjithmonë edhe duke besuar në Zot edhe të ndihmon dhe Zoti apo jo. Po, Zoti është i në rast parë. Nuk dua të flasim pak për fëmirin tënde. Si ka qenë fëmiria jote? Fëmiria ime. Fëmiria ime ka qenë si të themu. Si gjithë fëmijët e tjerë. Fëmijë prapë apo fëmijë urtë?
Jo, do të thoja, kam qenë edhe pak i prapë, edhe i urtë, po nuk është se isha problematik. Isha si gjithë fëmijët e tjerë, do më thënë që janë rritur rreth viteve 2000 në Tiranë, do më thënë që bëshin loja ndryshme, apa do lapa, loja nga më ndryshme, aventura. E kuptoj, ka qenë një fëmijëri e bukur. Unë di Nga që më ti ke edhe ndryshme. një... E kuptoj, unë di Gjë që ti ke që pa i edhe... temë. Po. Po. Unë di që Jep ti ta ke edhe një mbaroj motër këtë. dhe një vlla. Okej, Po. vazhdo. Të mbaroj këtë se atëherë në vitet 2000 ne kemi luajtur, a kupton, jemi vrar, jemi bër, kurse fëmijët e sotëm që shohun janë Kam vetëm apasionuar mas telefonin. rrjetet sociale. Mas rrjetet sociale nuk ja din vlerën. Si të lush Është hapa vërtet. dollap, ose të lush me top, ose dalësh me bicikleta, me gjë. Dhe kanë menjen Instagram, TikTok. Deri tek brezim kanë qenë të lëra, pastaj nuk ka pasur më. Po. Unë di që ti ke një motër dhe një vëlla, me cilin nga ato i ndan sekretet? Atëre, motra ka ikur në Amerikë që ku kam qenë 6 vjeç, në klasë parë, domethënë. Edhe për shkak këtyre rrethanave më ka lidh më shumë me vllajin. Domethënë vllajt i them çdo gjë, si e mirë, si e keq, ja shpreh atij. Edhe për këtë Është gjë më njeriu thot. më intereson për ty. Po, edhe për këtë gjë ai më thot për herë. Mbohet qefi thot që ma thu edhe kur je gabim. A kupto? Se kjo gjë duhet se kur ke një vllaj më të madh, se vllaja kam 8 vjet më të madh, kur ke një vllaj më të madh, a kupto, e ke se ti mbështetje. Se nuk duhet ta konsiderosh vllajën si më të madh edhe të druhesh, mos t'ia thuash. Se po s'ia the ti gabon. Më mirë t'ia thuash gabimin edhe të të mësoj ai se tu e ke gabim ose bëj më ose se vllajna kam pas shumë që më ka drejtu domethën mos ti fut sa rrugë, mos bëj këtë se shoqëria këtu është e keqe, kjo është kështu, kjo është ashtu, domethën ka udhëzuar shumë gjona, sepse Laj është edhe më shumë i rraf në jetën. Pa dyshim. Në fakt, më vjen mirë që ke një marrëdhënie të tillë dhe ekzistojnë këto lloj marrëdhënie, pasi edhe unë, Enxhi është 3 vite më e madhe se unë, por gjithmonë ja ndaj çdo sekret, çdo lloj muhabeti, çdo lloj informacioni, ajo është e para që e di. E ke si një tip mbështetje ku ti mund të shfrytësh, mund të thuash çfarë do Çfarë lloj do lloj gjëje. komplekse? Po, nuk e mban nga brenda, e shpreh. Se kur e ma Ndoshta mrena edhe një sikur jeni. moment. Po, ajo të kupton më shumë, ndoshta ka është dhe pak më e madhe dhe çdo lloj momenti apo çdo lloj situate mund të gjendet pranë sikur edhe me anë të një këshille apo të një Po. mendimi që ajo mund të japi. E saktë. Ti më arre një bërë dhe daj. Si është Po. marrëdhënia jote me nipin dhe me mbetën që i ke të dy shumë të mirë? Ato i kam madhurin fare. Po, i gjë e kam kështu si breng, sepse nuk i kam këtu afër. Do më thënë si Edhe, takon shpesh. po, nuk është si takoj shpesh për shkak se janë Amerikë. Edhe, atje, nuk është se, nuk shkoj dot, shkoj, po të ma japi atë vizën ambasada, Shkon për gjithmonë atje. do shkosha për ditë. Edhe kjo është kjo gjë e vetëm që më pengon me shku me i taku, sërse ka në i gjë tjetër. Nipin e kam taku ku ka qenë diku te një vjeç e gjysë, para një 3 vjetësh. Kurse mbesën se kam taku akoma. Vetë qa flasë shumë në kamerë, në WhatsApp që merë mami në iherë. Daja ja bëkë shumë edhe qesh në iherë. Dhe ti Janë, që nuk e ndjen di. ato mallin për ato që se ke takuar asnjëherë. Ja bëj unë, të regoj këshu, ja flasë me Enzo, me Nipin, i them, se kur erdi këne, vajtëm plash. I them, Enzo, do you want to go with Daya to the beach? Yes! Ja bëj këshu. Uf, dhe sfarë, kërëm pëtet. Daya, I miss you, ja bëj. Ua, e, gjithë Aty bota vjen më ty të dikë shumë, qash. më tokë, për zotë. Le se po Uroj qajesh që ti tash. takosh sa më Dhe shpejt, kjo uroj që ti është takosh sa më shpejt. Mirë, mirë, un po ndroj pak temën tani. për. Po ndroj pak temën tani.
të ndajmë pak të filmat që ti ke marrë pjesë. Nësa filma janë bërë që ke marrë pjesë? Atëre janë diku të drejt fundi, Piece of Mafia, Elvis Rides Home, Balkan Blood, edhe Haluç. Haluç është filmi që jam duke realizuar tashin këto moment. Pasë më lajme treja. Po. Filmi i parë titullohet Pit Stop? Pit Stop Mafia, po. Po, që farë një të pasur ti aty? Aty kam pasur e këshu, gangsteri. Gangsteri, da. Do shkoshim të rrifshim aktorin kryesor që ishte Driloni, po si përfundim në Rafi gjithë, a kupta? kurse do të them, ky ka qenë filmi par fare që ka marr pjesë. Pastaj ka qenë Mashtrimi që ka qenë produksion i përbashkët edhe Ioni shqiptar edhe kosovar. Aty kam pas rolin e biznesmenit që vi në Kosovë, investoi, a kuptot, domethënë që depozitoi legët. Mafia e biznesmenit pas kanë qenë po, ato më përshtaten, nuk e di pse më përshtaten këto rola nga fizionomia që kam si e egra, ku ti un. Te me vete. Ti gjithashtu në vitin 2019, po, ke marrë pjesë në filmin shqiptaro-kines Balkan Blood. Si u bëre pjesa aty filmi? Na trego pak. Atëre, te ky filmi jam bërë pjesë me anë të një audicioni që ma sugjeroi një shoku im. Ai ka mbaruar Akademinë e Arteve, edhe nga që e dinte që kisha marrë pjesë në 2-3 projekte, e tha, hajde provoje këtu se nuk i dihet që ndodhë, edhe të marri. Edhe unë i thëm vlajt, shukëshu, hajde ikim atje, po më tha, hajde ikim makines, shkojnë të audicionet, ishte aty në Mysymshyrë që ishte, kishin marrë jambje. Edhe shkojmë atje, personi përgjegjës që ishte me gjithë aktorët, më pëlqeu që në momenti e parë që më pa, dhe mu dhe vllajin. Kishim, dhe më thënë se, kur realizohet një film, regjizorat ose producenti punsojnë njërës kastile që gjenë kastin. Dhe më thënë, ky personi kastin, në kupto, merë skenarin, lexon komplet skenarin që është, edhe në kokën e vetë fut aktorët, se si ti përshtasi. Edhe në momenti e parë që ti e shef dikë, a kupto, ti thu ky është ai për filan rol, ta cakton direkt ai. Edhe nga 100 ca veta që mund të ishin aty, ne mu dhe vllajt na morën numrin direkt, domethënë. Edhe tha na bën foto kështu, që foto këto bëhen që t'ia tregoj domethënë regjisorit që këtë kam zgjedhur për filan rol, a kuptoj. Edhe nëse mas një javë na marrin telefon, edhe thonë të nesëmen do vi fugoni, do më thënë t'ju marri. Të them drejtën, të ky produksion, do më thënë kinezi, ka qënë një nga produksione që jam djerë si në Hollywood. Për në fakt, në fakt. Kërti? Në pa, më thuaj. Sepse, qënë nga mënyra, do më thënë, se si të sileshin, dvishin të mershin të shpia, qoshin shërgjërim, kishe pushimin, lodheshe, pushoje, a kupto. Të tregoshin si të aktrojës, dhe më thënë veprime që të boshe. Për shembull aty ku ta kam nisë atë pjesën e atë videon që më kam vrarë. Do ta shfaqim tani. Po. Edhe ta komentoj. Po. Duke qenë se atje në Petrel, ajo pjesa ku po vraposha ishte si tip e Pierrët, kështu. Regjizori kishte frikë mos duke u rrokullisur se unë isha i gatshëm ta bëj, a kupton, se kur ka gjona kështu, aventura ku ka rrezikshmëri, unë i kam shumë qef, i adhuroj. Po nuk më la regjizori, tha, jo, s'ke me bo, tha, se varë si të me rrjedha, tha, aty, duke u rrokullisur, tha, e bje koka me ne i kur, tha, dhe po vdes me vërtet. Aren, ti ke pasur rol kryesor siç po duket në film. Mund ta tregosh pak më shumë për çfarë ka bërë fjalë ky film histor shkurtimisht disa fjali për çfarë bën fjalë? Cili ishte fabula?
Fabula e këtij filmi ishte që personazhi kryesor kinez vjen këtu në Shqipëri, hap një biznes. Po këtu banda, duke e pa që është i huj, menduan se është pa mbështetja, kupto? Po ndërkohë isha unë mbështetja atit, që e kisha si krat djathë, edhe filloshin të i vënë gjoba. Dhe më thënë që i kërkoshin lek, mujore, që të pagunte. Dhe ky më thot mu, këshu këshu këne ane, dhe fillon të i hapi luft. Në atë kohë ne fillon të i kryu shumë probleme këtyre. Dhe më thënë të i vra shumë pjestarë, të luftu të dy bashkë. Në momenti që më vrasin mu, dhe më thëmë masi, se që fëse shefë dhe aty në fund, aji që më shkakon komplet karikatorin, kishte i natë shumë të madhë me mu, se i kisha shumë probleme atyre. Edhe u siguru që më vrabja, kupto, bau, veç se nëzirë të i natë. Edhe pse po shikon të gjakun lumë, prapë së përbeson të që kishtë vdekur. Prapë së maron dhe. Dhe në atë ko, ky lajmëron dy kolegët e vetë, se ky është një ushtarak. Edhe lajmëron dy kolegët e vetë dhe këto vinë edhe ndimojnë. Fillon lufta, dhe më thënë, po këto duke qënë që janë ish ushtarak, janë më të stërvitur, më të kualifikuar, a kuptoj, janë më preciz, normale që nuk krahasohen me një band do si do që ka thjesht një armë në dorë. Edhe si përfundim fitojnë këto kinezë, dhe më thënë, arrin që të vrasin dhe kapon e bandës, edhe është këtu mbyllet filmi, dhe më thënë që vritet kapoja e film. Po, e si që pam. A ishte i vështirë komunikimi me kinesë, sepse ishën shumë kinesë drejt e qarkë aktorë? Atere, aktorët nuk, dhe më thënë, dy-tre aktorë që ishin kinesë, aty nuk dishin me folë anglisht. Është fati imi madhë që, që disha anglisht, dhe më thënë, e përshka këse kam jetu, dhe më thënë, Amerikë, vetëm regjizori din të anglisht. Edhe që ishte edhe më kryesorja, dhe më thënë, që të flisja me atë të kuptosha se çfarë do thoja. Edhe me regjizorin komunikosha anglisht, dhe më thënë që më thonte çfarë të bëja, kur do shkosha në shëgjëri, me gjitha, dhe më thënë, gjitha këto gjona. Maren, a ke ha? Një sekund, qëpëse e pat aty që unë flasë kinesë që. Po, e me purare. Po, nuk jam duar kinesë që, në? Ma kam dubluar tërin, ma kam dubluar të. Do thënë, ti pas e folur vetëm anglisht të kinesë që. Po, vetëm anglisht. Edhe aty ku kam folur që kam bërtitur, do më thënë, kam folur në anglisht. Maren, a ke hasur gjatë rukëtimit të njerës të cilët nuk kam besuar në apsin të ndër? Ky është një fenomen që ku diun çfarë të them, që ekziston çdo fush tjetër. Edhe nëse nuk je mjaftueshëm i fort për ta përballuar, ti demoralizohesh. Edhe nuk ecën përpara. Kurse te unë ka ndodhur krejt e kundërta. Mu këto lloj njerëzish më kanë frymëzuar. Më kanë motivuar që unë të heci për para dhe që nesër pas nesër, a kupto, ata... Ti përshëndet me sukseset e tua. Po, edhe ata të thënë, shime të ushtohet më shumë i natë, a kupto. Këtë kam dëshirën time, kush më ka i natë, kush më ka i natë. Zoti jashtoftë. Zoti jashtoftë. Marrën si ndjenë familjarët e tu, kur shikojnë sukseset e tua, apo dhe të vllai, sepse jeni të dy që jeni gjatë gjithkohës aktorë dhe bashkëpunonin me njëri tjetrin? Atëre, ato nuk është se e shfaqin, atë dhe më thënë që ta shprejnë, që ndjenë të lumë të rëse, këne, po, unë e kuptoj që ata janë krenarë për mu, dhe më thënë, për ato që kam arrit dhe të shi, edhe për ato çka do arrin në të ardhmen që do i bëj të ndjen më shumë krenar. Je akoma i ri, kështu që ke akoma shumë punë për të bërë. Kështu që deri tani ke bërë goxha punë.
Tani unë dua... Të isha edhe i herë moshën time, dhe më thënë 18 vjeç, para se ta filloja, që ta rria këto, nuk do e besoja kur. Të nuk e kam pasur asnjëherë shansi që një i huaj të m'japi dorë, që të m'fusin këtë rrugë. Kurse unë ta shi, për shembull, kur ka mundësi, kur di dikë që ka qeft, merret me aktrim, unë ja jap mundësinë. I them, valla, është u bë ky projekt, nëse ke dëshirë, hajde. Hajde provoje veten. Bën s'bën se po se provovet ngel pishman, a kupto? Pse se provove? Kështu e di se ti nuk mundesh për ta bërë atë. Po. Po, kjo është. Në fakt mua më kanë ardhur disa mesazhe nga Facebooku. Po, po. Se dua t'i lexojmë. Po. Marcela Drapi thot urime dhe shumë suksese. Faleminderit. Gim Bajrami thot urime dhe suksese. Faleminderit. Shumë faleminderit. Gresi Lita thot urime dhe shumë suksese. Faleminderit Gresi. Faleminderit. Enzi Drapi të thot. Enzi Drapi të thot, mirë se vjen aty ku dielli nuk perëndon maren. Shumë suksese. Shumë faleminderit Enzi. Marcela thot përsëri, e kam parë skenën e atij filmi thot dhe është më të vërtet një kryevepër. Shumë faleminderit Marcela. Këto ishim disa nga komente, por që unë direkt them përsëri më vonë. Tani Maren, dua të ndalemi pak te shkolla që ke bërë. Ne përmendëm pak më lart që ti e ke mbaruar për sistemi informacioni. Pse zgjodhe këtë degë? Se e zgjodhe si degë. Po tashi duke qenë adoleshent, qef kisha kompjutrat, internetin këto, edhe kisha dëshirën që të merresha me IP. Pra thjesht dëshira e një fëmije, një adoleshenti që e pëlqen teknologjinë dhe u... A mendon se do të ushtrosh ndonjëherë këtë profesion? Tashi, apo thjesht do ngeli dëshirën e një adoleshenti? Po. Tashi që kam prioritet aktrimin, edhe diploma nuk është se prish në i punë që e kam gjepa, këtë, se në të ardhme nuk i djetë. Nuk është se nuk i djetë asier jetës, a këtë, si shkonë. Për momentin do vazhdosh të jesh aktor. Këto e ke në plan të dytë. Kjo në plan të dytë, po. Qëfar të thotë për ty të jesh i sukses shumë? Qa të thotë? Atere, të jesh i sukses shumë? Do të thotë që suksesi që ti ke, do më thënë, me punën tënde që ti bënd, që arrin një sukses, ti esh një motivim për tjerët. Ti esh një imazh mirë. Ti esh një frymëzim për tjerët, më thënë. Më vjen mirë që ke këto mendim. Maren, ti gjithashtu ke qenë pjesë e përputhën. Çfarë të shtyllë ty për të qenë pjesë një formati të atill? Ja, kemi edhe foto. Kjo ishte Antonella, mos gaboj? Antoneta. Antoneta. Se, jam që kesh me këto të përputhën. Antonella ka qenë të dyshi, të përputhën dyshi. Të dyshi. Çfarë shtyllë për të qenë pjesë një formati të atill? Jo vetëm Antoneta, se fole për Antonetën që ka qenë të përputhën dyshi, ke qenë dhe ti të përputhën dyshi. Jo, unë s'kam qenë të dyshi. Ku ke qënë ti? Kam qënë të njëshi. Te ka qënë si tip... Ka qënë si tip këshu ajo... si eksperiment më sakë. Dhe më sënë se... Nesë. Mirë. Po pëse e zgjodhe pra të ishe pjesë e këti formatit, se s'na këteve përgjigje? Atere... Qëfar të shtyu? Se kur e shef këshu në backstage, kur e shef nga televizioni, a kuptot duket gjë e lezetshme, që mendova se vërtet mund kisha i mundësi aty. Po kur shkon aty, vërtet mendove se të gjejë dashurinë aty apo ishte për fam kjo? Po kur e shef nga televizioni mendon se dashurinë. Pastaj kur shkon aty brenda, kur të vijen ato, domethënë që ti e takon veç një herë në javë,
që ishin rregullat atëherë, domethënë që të shtihet dashuria akoma dhe më shumë për atë person. Po, që ti ta takosh, që të supozohet një person që ti do ta njohësh, që kesh dashuri me atë, të njihesh, ti ta takosh vetëm një herë në javë në studio. As mos flasësh, as mos flasësh me mesazhe, as mos dalësh në kafe me atë që të njihesh më shumë, po të njihesh vetëm aty në emision dhe në takimet që zgjidhesh. Edhe që po të pyet ta dhe s'më kthe përgjigje. Çi ke pas fiksim ti aty? Që të pas skandaluar takimet, mesazhet dhe kafet? Fiksim, nuk është fiksim. Ishte pëlqim që kisha për Antonet. Po pëlqim, po. A për Antonet. Se edhe për atë u deklaroj. Ja, ku e shfaqe. Shikoj edhe një herë. Mirë, ka që ishte tani foto me Antonetën? Kisha ndo një aktor, ako përse unë isha, aty isha në 100% real, ta them sincerisht, dhe ti isha aktor, do më thënë si që jam në filma, aty do aktroja, nuk do deklarosha veç për një femër, do më thënë që tu deklarosha veç për Antonetën. Aty do më thënë... Mua më vjen keqë së të kanë lënë të do vazhdoj e përqimin tëndë. Po, dhe isha, do më thënë, dilqa me Antonetën, dilqa me Inën, kur erdhi Edona do dilqa me Edonën, kur erdhi Margareta do dilqa edhe me Margareta, do shtyja deri në fund të emisionit, që t'luja, do sakneja ne. Po që nuk jam ai lloj tipi dhe zgjodha që dal. Pra nëse sot do të bënte një ftesë të ishe sërish pjesë e një formati të tillë, ti s'do e pranoje. Ja. Ti zgjet të shijosh dashurinë dhe pëlqimet reale një herë në javë. Po. Pëse, më thuj ti, si mund të njovësh ti një qunë, të atakosh vetë që i herë njavë në studio, edhe mund të dalësh pishë i kafë të njovësh... Në sytë publikut, të? Unë nuk po, pranoj kur t'jem pjesë e formateve të atila. Po pra nej, se unë pra. nuk e konceptoj dot që t'njofi femër, edhe mos dalë të pi kafe, dalë që ti të stoj... Po mirë, ja e ke mundësi tani që je jashtë përputhën, s'ke më lidhe me përputhën, mund të bërë gjitha. Pra, të ashtë zbët lafë, okej? Me çfarë projekte është përmerësh tani, se përmendet edhe pak më parë që përmerje pjesë, kemi ndo një film së shpejti? Po, është ky Haluç, filmi Haluç, që ka të bëj me halucinacionet. Unë të kam vjedhur edhe një foto. Nga i gjete këta, apo? Burime së tregohen. Kam edhe këtë tjetërën. Apo. Ha, si duken këtu. King, tu ke rolin e një mafiozi, më duket? Jo, nuk jam mafioz. Tu jam mafiozi nënkuptuar. E se pas kam gjetur. Tu kam rolin e deputetit, që infiltrohet e banda, që duhet t'infiltroj dhe deputetet e tjerë, që t'i bëj t'i fus të banda. Do më thënë që kapoj bandës tjetë i gjithë pushtetshëm. Në fakt, unë kam edhe një video që ti na e ke dërguar, dhe doja ta ndani me miqtan, edhe pse është pas zë, po thjesht të krijojmë një ide me ato çka po thua ti. Dhe shikojmë ato dhe mund të na e vazhdosh. Gjatë kohës mund të na e përshkruash skenën. Po, këtu ka qenë pjesa që unë takohem me shefin e policisë, edhe ky ditë çdo gjë rreth meje, a kuptoj që unë jam deputeti korruptum, që jam infiltru te kjo banda dhe mundohem që të korruptoj dhe këtë, që ta fuse këtë në bandë. Edhe filloj të i shpjeguj që kam njofi i biznesmen, ky ka investuar ku do në Tiranë, edhe i them që ka qef me taku, edhe i them që ky biznesmeni është artist, ka qef artin, ka qef kulturën, këto do më thënë e bëj që është shumë, nuk është kriminel do më thënë, që është artist si person. Edhe ky më bën mu të besoj që
që vërtet është kështu edhe thot, ok, pse jo mos ta takoj, thot. Edhe unë që i them do t'jap numrin, takoje, edhe gjoje që ka për të do t'interesoj. Edhe në atë kohë, unë pasem, pas i them këto, i ki largohen, edhe ky që blua nga mëndje, në mëndjen e vetë, blua në mëndje vetë që thot, po ky ka ish budal, ndim mu, do më thënë që mund t'infiltrojë, mund të banda, ky nuk e di fare se qa do e gjej këtë, do më thënë, që do, me demek që do më fundohë si mu, do më thënë. Sepse ky ka futur kështu snitcha, ka futur spiuna te banda jon, te banda e kësaj dhe që do rrëzoj komplet pjesën e korruptive. Pra këto firma me banda o mafje kështu të ndahen, ë? Qef kam të provoj veten te dashuria, te rolet romance, te këto nuk e di si do jem, po kur po provoj si një herë pastaj. Pastaj mund të thuash atë që qenë apo jo. Po mirë, këtë film ku mund ta kemi në publik? Kjo është akoma duke u xhiruar, domethënë. Kemi akoma pjesë për të bërë. Nuk e di, nga fund viti besoj se është gati. Unë të uroj shumë suksese dhe na thuaj kur ta kesh premierën e filmit. Po, patjetër. Jeni të ftuar special. Faleminderit. Me shumë kënaqësi do jemi pjesë. Maren, si që dhe ti e ke parë, unë dje kam postuar një story të ndën dhe kam thënë, bëni pyetjet që unë dhe a lexoj live Marenit, po pa treguar se kush është personi që i ka dërguar, unë po filloj me pyetjen e parë. Pa. Maren, thot, me cilën nga aktorës shqiptar apo i huaj ëndërron të luaj një film? Unë, me thënë drejtën, këtu në Shqipëri, nuk kam qef fare që të realizoj filma, domethënë. Unë synoj gjithmonë që të realizoj filma produksione të huaja, domethënë që të rritem karrierë, se nuk duhet që të jem aktor vetëm për YouTube ose për kinemara këtu në Shqipëri. Nuk është ky synimi. Dhe prandaj nuk kam qef që të bashkëpunoj me aktorë këtu që nuk filmat këtu nuk është se shkojnë me nej kompeticion jashtetit që të marrin ai çmim, që të njihen për atë talentin që un kam, që të më vlerësojnë, edhe që ajo merr rrjedhën e vet që më shef një zori huaj, ai më pëlqen si fytyrë edhe që merr te projektet e veta. Duke parë talentin tënd, mendoj se do vi një ditë që ti do shpërblehesh për punën që bën. Po. Dikush tjetër ka thënë, çfarë është aktrimi për Marenin? Çfarë është aktrimi? Aktrimi është pasioni im më i madh, domethënë që më motivon gjatë gjithë jetës, çdo ditë. Është dashuria jote e parë. Po. Edhe që më thon drejtën, nuk e mendoj dot se çfarë mund të punoj ose nuk e imagjinoj dot se si mund të jem ndryshe nëse nuk më realizohen këto. Se ka, domethënë, duke pas shumë vetë besim vetë, unë e di që do arrij këtë gjë. Kështu që nuk e konceptoj fare këtë pjesën tjetër. Kjo është gjëja kyçe që duhet të ketë çdo njeri duke besuar në vetvete dhe të punoj shumë për ta arritur atë. Një pyetje tjetër është, çfarë bën të lumtur Marenin? Qa më bënd të lumë tër mu? Arritja e qëllimeve të mija njetë. Urojmë të realizosh të gjitha ashtu si ti dëshiron dhe i mendon. Si e, një pyetje tjetër është, si e ka marrëdhënien Marenin me femrat? A ka lënduar ndonjë? Jepi Marenin, jepi përgjigje. Jo, pasha ka tashi. Themi drejtën, unë nuk kam lëndu asnjë. Për shkak se jam shumë tip që përfshihem, a kupton, në lidhje, edhe asnjëherë nuk i bëj dëm ose nuk e lëndoj se e fus veten, domethënë sikur t'ia bëjnë motrosi me këtë gjë. A kupton, se me vete.
si do ndjehet vllai aty ose vllai filani. Edhe prandaj nuk lëndoi asnjëu. Edhe domethënë se tash lëndime ka pasur, a kupton, po ka pasur të në bashkëpunim me njëri tjetrin, a kupton, kur jemi ndarë për shkak të. Jo me pasoja. Jo me pasoja, domethënë se kemi rënë kompromis me njëri tjetrin, domethënë që këtu është muhabeti, këtu nuk na hesin gjonat, nuk përpusna këtu. Shtet mirupafshim si shifrim. Dhe ti sapo dhe një mesazh për të gjithë meshkujt që përpara se të lëndojë një femër duhet ta mendojnë nëse do ishin të lumtur apo si do reagojnë ato po të vuante motra e tyre. Në të njëjtën formë. M'vjen mirë për këtë. Dhe pyetja e fundit që unë do të bëj nga është sa fëmijë ka dëshirë të ketë Marini? Po këtë kush është kurioz? Ka shumë. Unë thash që në fillim që nuk duhet tregoj se cili është personi, unë diq vetëm që po të ndjek e përshëndesem, jo ato po të gjithë. Unë mendoj se e di se kush e ka bërë, po që 3, 2 çuna i gocës. Urojm të kesh sa më shpejt. Faleminderit, faleminderit. Mirë Maren, këto ishin pyetjet që mua kisha përzgjedhur për t'i lexuar sot dhe unë i përshëndes të gjithë që na kanë dërguar mesazhet për ty. Tani unë dua të pyes diçka të fundit apo më saktë ti për ta thënë diçka, ndaj me ne një mesazh për të gjithë miqtanë që na kanë ndjekur. Sa më pëlqeve këtu për të. Atëre, mesazhi unë që du t'i jap. E vetëmja gjë që mund t'i them publiku që po na ndjek, so sidomos moshave të reja, është që ta shfrytëzojnë kohën. Mos lejnë asnjë sekond t'u ikit dëm. T'jen t'angazhohen, t'jen të punojnë, t'jen aktiv, mos të mbasin asnjë gjë, pasi nëse ka diçka që nuk mund t'a kthesh dot mbrapsh ose nuk mund t'a blesh dot me para, ajo është koha e humbur. Kurse e në që ka një shpreje tek romani sa diku ku dhe nuk përëndon, gjë që duhet të lakmoj kushdo është lumturia, edhe ajo më randërmën tani. Maren. Dhe më thëmë për shkak se unë e vlerësoj shumë kohën. Edhe kur, dhe më thëmë, kur jap dikujt kohë, dhe më thëmë, nga koha ime, dhe sa ajo është i vlerësum nga unë. Maren, shumë faleminderit që u bëre pjesë e intervistës, për mesazhet që ke dhënë, dhe unë të uroj shumë sukses, ishte kënaqësi që të kisha sot. Ishte kënaqësia dhe imja që bëm këtë bashkëvizitim bashkë, u kënaqa shumë, shumë faleminderit. Edhe unë, faleminderit dhe ty, të mirpresim sa herë të duash. Natën, mirupafshim. Natën, çao. Të dashur miq, ishim me Maren Hoxha, një aktor i talentuar i cili premtoi se së shpejti ose më saktë në fund të vitit do vi me një projekt të tij të ri. Unë ju falenderoj shumë që na ndoqët, por ju mos u largoni sepse në orën 20:00 ju ftoj të ndiqni Enxhi në rubrikën e saj Pagënjeshtra, e cila do të flasë për një temë shumë interesante e cila është shumë e nevojshme që secili nga ne nga situatat që po ndodhin së fundmi duhet të ketë një informacion. Por në bashkë të shihemi ditën e nesërme përsëri në orën 19:00. Deri atëherë, miru takofshim. Natën.